kraja Premçi për këtë akt të pa shembull në njëherë në historinë e hetimit. Në materialin që do paraqes Zoti Kliçi, ju do të ndigjoni se çfarë diferencash ekzistojnë midis padive të ngritura në grupe të ndryshme mbasi skapi e zbërthej çështjen në disa çështje me qëllimin e vetëm që të mos flasë për organizatë kriminale. Arriti gjera aty se atë lëshoj 15 urdhër arresti për incineratorin e Tiranës dhe të mos flasë dot për organizatë kriminale sepse kreu i saj direkt i dilte Edi Rama dhe ndëm të Erjon Veliaj. Ndaj dhe ne do të ngrem padi penale për këtë vepër të rëndë të skapistëve të partisë. Sikundër, e njëjta padi do ngrihet për amnistin që ju bë edhe Beqës, Ilir Beqës për sterilizimet. Ngritja e padive penale ndaj skapit në pamje të parë është një akt komik. Të besosh se skapi do të hetoj veten dhe gjykoj veten është një lloj si të besosh rrethin katror. Por njëranësh skapi, anë tjetër është kushtetuta dhe institucionet e saj. Ndaj dhe ne nuk do ngurojmë në një seri padish penale ndaj skapit, ndaj Edi Ramës, ndaj Erjon Velis dhe të gjitha atyre që kanë konsumuar vepra trana penale duke shfrytzuar pushtetin e tyre për pasurim të si të pangopur. Faleminderit. Zoti Belin Kliçi.